Se na da unë tashmë jam zhvendosur në hyrje të parlamentit, nga ku janë duke u zhvilluar aktualisht dy protesta, një që është pas shpinësime, janë disa mbështetës të ish kryeministrit Sali Berisha, të cilët kanë ardhur dhe po presin ish liderin e Partisë Demokratike të vinë në parlamentin shqiptar. Disa prej tyre, siç e thash dhe më herët, kanë qenë në Partinë Demokratike, teksa kanë pritur daljen e Lulzim Bashës. Tashmë është momenti kur zoti Berisha ka ardhur dhe janë militantët të cilët, po, është zoti Berisha i cili ka ardhur në këtë moment. Është pazarët e fliqura të Lulzim Bashës me Edi Ramën. Partia Demokratike del nga kjo betej me forë dhe sigur se kur në fitore. Rrëft Partia Demokratike, rrëft Shqipëria. Mbështetës të ish kryeministrit Sali Berisha, ju e shihni të nderuar shikues që janë mbledhur përpara parlamentit, ku e kanë pritur me ovacione ish kryeministrin Sali Berisha. Ai doli për t'i përshëndetur, ju e ndoqët, duke thënë se sot nis betejë jonë. Tashmë zoti Berisha, i përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, vjen në këtë kuvend si deputet i pavarur. Në këtë deklaratë fare të shkurtër, ai tha se sot nis betejë jonë, pazaret e fliqura të Bashës dhe të Edi Ramës janë këto, ka thënë ai, rroft Partia Demokratike, rroft Shqipëria. Në këto moment...